I am a survivor of child sex trafficking. I was physically and verbally abused almost every day. I wasn't forced to go to the bars. The customers were ready to come to the house, which was the clientele. We have rescued 116 victims. 88 of those were children. We have victims right here in Kansas City, Missouri, from Kosovo, Bulgaria, Romania. Ethnic Albanian groups have been extensively involved in human trafficking and prostitution. We want to see them as survivors and have them provide input to our policies. Asnjëherë nuk e pati fatin ta përjetoj se çfarë do të thotë kujdesi i nënës. Edhe shëtitjet si këto nëpër Kalifornia të Shteteve të Bashkuara të Amerikës i munguan. Në fakt, 6-vjeçarja Dunja Zelaja kishte shpresuar në një jetë më të mirë, kur në fillim të viteve 90 kishte emigruar ilegalisht në vendin e mundësive, nga Hondurasi. Ajo erdhi në Amerikë bashkë me të afërmit e saj, por ishte pikërisht familja e vet që ja shkatroi ëndrrën e fëmijërisë. Jeta e Dunjas u bë skëterr kur u trafikua nga kujdestarët e saj, qysh si 8 vjeçare. I used to live with my mother and my stepfather, and when I came here, I remember that, it started with my stepfather. He used to touch me and stuff like that. I don't know how long after that we ended up in Los Angeles, and came to find out that I have other sisters. And at this time, I remember that they dressed us up, and we ended up going to what is called a cantina, which is here known as a bar. And we were forced to perform certain acts, certain sex acts and stuff with some of these clients at the bars. Dhe nuk ishte vetëm vajza e vogël që po pësonte. Ngjashëm u abuzuan edhe motrat e saj. For a long time, I was very confused until, I used to say to myself, I used to lie to myself, maybe, she's under the influence, she didn't know. But as I got older, I realized that she knew everything that was going on. Even the times that she would take me to some of the bars, she was intoxicated and stuff. But, as I got older, I realized that she knew what she was doing. We were forced to make money for her. I never got paid personally, but she would get paid, and the lady at the bar would get paid, and she would hand the money to her. And it went on for a couple of years, until my sisters ran away. It was forced more upon me because I was the one that was left at home. But after my sisters had ran away, I wasn't forced to go to the bars. The customers were ready to come to the house, which was the clientele. It was very devastating for me in my childhood. Dunja nuk e kishte pranuar me qef atë çfarë po i ndodhte, por e kishte të vështirë të reagonte. Një ditë tentoi ta kundërsoj të ëmën, e tentativa për të ndryshuar kahjen e jetës doli të jetë e kotë. One time, I was taking therapy,
And, you know, I was not only in fear to confront her because of the individual that she was and because of the things that I noticed that she used to do to my other sisters, but I took the courage one time to confront her about it. Like, you know, I told her about my cousin and stuff, and she turned everything around. She said it was because I liked the money and stuff like that, and I shut down. As a teenager, I felt like I shut down. I felt like if I would continue talking about it, that, you know, it was only gonna backfire on me because she had so much control over my life. Pas shumë vjetëve ajo ka arritur të shpëtojë nga kthetrat e vjetra. Tashti është duke u trajtuar nga institucionet përkatëse amerikane, ndërsa po kërkon nga këta të fundit një T-viza që u jepet vetëm personave të trafikuar. Një jetë kaq të errët, edhe atë për goxha kohë të gjatë, Dunja Zelaja e bëri nëpër këto rrugë të Los Angelesit. Sigur ajo pësuan edhe tjera femra që u detyruan të ushtrojnë prostitucion në Figueroa Street, e cila ndodhet në zemrën e qytetit në fjalë. Këtu edhe nëpër shumë pjesë tjera të Shteteve të Bashkuara, trafikimi me qenie njerëzore besohet të jetë industri kriminale me qarkullim të madh, deri më $32 miliardë në vit. Kjo pas prostitucionit përfshin edhe punën e detyruar në më shumë forma. Diçka të tillë regjistroi pa ndonjë problem të madh edhe kamera e KlanKosovës e kamufluar në një vetur. Por prostitucioni nuk është se zhvillohet pa u penguar. Forcat e rendit kryejnë shpesh aksione në Figueroa Street dhe zona tjera problematike. Kjo patrull policore po bën pikërisht një gjë të tillë, teksa interviston të dyshuar në këtë pjesë. Operacionet e kësaj koordinohen kryesisht nga zyra e sherifit të rajonit të Los Angelesit, që në nëntor të vitit 2015 themeloi një task force të veçantë për të luftuar prostitucionin. Tokeri Kent Wagner nga Byroja kundër trafikimit thotë se ky mekanizëm që ka brenda vetes përfaqësues nga policia e organizatat jo qeveritare, por edhe psikologë ekspert, bëri të ketë rezultate të prekshme në luftën kundër këtyre të këqijave. Since the formation of the task force, we have rescued 116 victims. 88 of those were children. So we've made 267 arrests. 96 male sex buyers and 85 human trafficking related arrests. 62 people were arrested for internet crimes against children, and 24 were arrested for other various crimes. We've filed 246 search warrants and filed 4 cases on the federal side. As opposed to the local prosecution, the federal government decided to prosecute them. So basically we can say this is a result of the task force and of course with the collaboration of the other institutions who are part of it. Absolutely. With these statistics are all about the criminal prosecutions, the criminal arrests. But you must remember, with every criminal case, there is a victim. And in order for us to care for that victim, it's vital that we have our NGO partners, CAST and others just like them, that help us deal with the victim. Një formë tjetër interesante agjentëve policor sipas Wagner është puna në rrjetet sociale për të identifikuar, ndjekur e dokumentuar me prova materiale krimet e pretenduara në mënyrë që prokurori ta kryejë hetimin më mirë. E në thelb të krejt kësaj është trajtimi i personit, të trafikuarit si viktim e jo si kriminal, siç ka qenë më parë. Juveniles who were identified as commercial sex workers were often treated like suspects, like any other suspect. They were committing the criminal act of prostitution. Oftentimes they were arrested, they were booked into the system, and then released or diverted to Department of Children and Family Services or the probation department, whichever would be appropriate. We decided that that wasn't working for us, and since children, the age of consent for sex in the United States is 18 years old,
children cannot consent to sex and therefore cannot consent to the act of prostitution. So rather than treat them as suspects or perpetrators, we recognize the need to treat them as the victims that they truly are. And now when they encounter an adult. Sigurisht se rezultatet pozitive nuk do të arriheshin në rast se policia do ta kishte ndihmën e organizatave jo qeveritare, të cilat merren kryekput me trajtimin e viktimave. E këto të fundit, sipas koalicionit të organizatave për luftimin dhe trajtimin e skllavërisë, duhet patjetër ta marrin kujdesin e duhur profesional. Kjo nënkupton që fëmijët e trafikuar të trajtohen në mënyrë të veçantë në hapësira të bëra engas për ta. The room is equipped with stuffed animals and blankets and things really to just help the victims feel comfortable, because what they've been through is an incredibly difficult and traumatic experience, and oftentimes what they want to do most is to just lay down and rest. And so we give them blankets and things to help make them feel comfortable so that they can do that and relax a little bit before now having to go through a fairly difficult interview process with law enforcement. Trajtimi i viktimave vazhdon edhe përtej zyrave të sherifit të kauntit të Los Angelesit, tashti nëpër strehimoret që janë themeluar pikërisht për t'i bërë ato të ndihen të sigurt. Kësi kujdesi ofron Saving Innocence, organizata në fjalë themeluar në vitin 2010 dhe e cila mbështetet nga grante e donacione të njerëzve vullnetmirë, ndihmon viktimat të rimëkëmbin jetën e tyre. Saving Innocence is an advocacy organization that works primarily with commercially sexually exploited children. And we work to advocate for them to make sure that they are treated fairly, treated well, and that people understand that these are victims and that these are not criminals. They're not here very Në një ambient si ky, të Saving Innocence, të rinjtë në 18 vjeç, viktimat të trafikimit ose dhunës seksuale qëndrojnë deri në 9 muaj. E puna që bëhet me ta është sfiduese. You have a high level of prostitution here, where the majority of the people in prostitution are being exploited, are being controlled, are being manipulated, are being abused. I mean, we certainly do see middle, upper class families whose children are exploited, you know, and different children are exploited in different ways. Some of them are just sold straight out for $25,000. Some of them are, you know, rented 20, 30, 40 times a day for $100, $200 each hour. So, you know, it's of high demand, and it completely follows the porn industry, the sex industry, sex entertainment as a whole. Puna e parë që bëhet me fëmijët dhe të rinjtë është rikthimi i shpresës dhe normalitetit për jetë. E hiq më pak e rëndësishme se kjo, sipas themeluesës të organizatës, është vendosja e drejtësisë për viktimat. Kjo nënkupton ofrimin e mundësisë që ato të dëshmojnë kundër trafikantëve, cilët, siç thot ajo, duhet të sillen prapa grilave, mundësisht për një kohë sa më të gjatë. We provide them with a ton of support to help prepare them for that case, to, you know, explain what's going to happen, to be there when they're testifying on the stand. We give them tangible objects to hold, like a necklace or a stuffed animal, and we're always in their, you know, eyesight during that trial. It's usually there's a lot of safety issues, there's a lot of threats. There's been a lot of threats made to the children, to their families, and so we take a lot of that very seriously and make sure that, you know, the children's identity is protected and they have clothing to wear on that day if they want to, you know, look dressed up and feel more confident, and to really have the mental, emotional support throughout the whole process, because as you know, a lot of these trials can drag on for years. Biddle është e shqetësuar se jo në pak raste trafikantët kalojnë lehtë nëpër gjykata. E arsye për këtë, siç pretendon ajo, është trajtimi pa barabartë para ligjit i keqbërësve me viktimat dhe atyre që blejnë ose detyrojnë fëmijët për favore seksuale. Por në gjykatën e lartë të Kalifornias thonë se dënimet për trafikant janë të ashpra, sidomos pas hyrjes në fuqi të legjislacionit fundit të aprovuar në këtë shtet. In
California, the consequences for the traffickers was increased significantly by a law that was passed 3 years ago. So now, if it's proven that someone is involved in trafficking, and then that person can get a sentence of 15, 20, 30 years up to life. Gjykatësia Pratt është e njohur në Kaliforni për shkak të bashkëpunimit me sektorin civil, sidomos lidhur me rastet e trafikimit të femrave të reja, duke mos I trajtuar ato si prostituta, por si viktima. E këto për habit të opinionit, të paktën sipas statistikave të rasteve që kishte ajo përsipër, nuk ishin të huaja, por amerikane. 70 to 80% of the kids being trafficked for sexual purposes in the United States are U.S. citizens. That was a big surprise to many of us when we started to recognize this about 5 or 6 years ago. People had assumed that the children being trafficked for sex were from other countries, but that is not true. Most of them are from right here, and they have grown up within a couple of miles of this courthouse, and their families live right here. So there's different types of exploitation, and you learn some of this in 101. There's some new ones here. There's escort agency, and like I explained to you before. Viktimat e trafikimit dhe shfrytëzimit seksual nuk janë vetëm femrat e reja. Ca keqbërësve janë edhe persona që I përkasin orientimit lesbian, gay e transgender, qofshin ata shtetas amerikane apo të huaj. You don't want like all the gaps to be open, and then you start killing them. Nola Brantley kaloi një periudhë të rëndë të jetës së saj si fëmijë. For 30-year-old Mary Lynn Hayes, not her real name. Shumë vjet më vonë, kur ankthi mori fund, por jo dhe kujtimet e hidhura, ajo ka vendosur të shfrytëzojë atë që I ndodhi për të dhënë mësim të tjerëve. I'm an expert on child sex trafficking because I am a survivor of child sex trafficking, as well as a professional that has developed organizations, curriculums, programs. I've trained over 60,000 professionals in the field, from judges to law enforcement officers to pediatricians to psychologists on this subject. And then because I have considered myself part of the LGBT community since I was about in my mid-20s, and I began to identify. Orientimi seksual I këtyre të fundit dhe keqtrajtimi që u bëj, pikërisht për shkak të kësaj u hesht për një kohë të gjatë. Brantley thekson se një nga faktorët kryesorë që I shpije fëmijët e këtyre kategorive seksuale në rrugën e trafikimit është fakti se ata janë të refuzuar nga familja, duke qenë të pastre pas janë përjashtuar nga shtëpia. A lot of individuals from the LGBT community end up becoming victims of sex trafficking, primarily due to family rejection. So you have a 13 or 14-year-old living at home whose family finds out they're gay, or they tell the family they're gay, and the family says, "You didn't come from us, and we want you out of our house and out of our life." At 14 years old, especially in the United States, kids are not raised to be independent. Keqtrajtimi seksual është njëra nga kategoritë më të rëndësishme në kuadër të luftës kundër trafikimit të qenieve njerëzore. Por fëmijët të rritur në Shtetet e Bashkuara keq përdoren edhe ndryshe, sidomos me punën e detyruar. I do a lot more of the direct services. Caroline Lumpkin nga organizata KEST ka vite me radhë që merret me këtë çështje. We have, I would say, 60% of our current clients, current survivors, are from other countries, and 40% are U.S. citizens. And I would say right now we have 70% are females, and 30% are male victims. And so it's a wide range, the type of trafficking victim, and I think it's also 60% labor trafficking and 40% sex trafficking. So we definitely have a wide range of victims coming from other countries, and also those being trafficked within the US as well. KEST bashkë me organizata tjera tenton të ofrojnë mbështetje në forma të ndryshme viktimave të trafikimit. A lot of victims are in shock after. A lot of victims may feel numb because of the trauma they've experienced. And some have severe PTSD or post-traumatic stress disorder. So it's just a wide range. So we provide that supportive person. And then we also assess on a
13-point comprehensive assessment to see all the different points in their lives, how we can really help them move forward and help them become self-sufficient and be thriving. So instead of just surviving, we help them become thriving. Viktimat e trafikimit që vendosen të flasin e të reagojnë kanë mbritur larg. Thank you, Senator, for your work and your work. Kjo grua e cila po zhvillon fjalim në kuadër të konventës së Partisë Demokratike për president të SBA-s quhet Ima Matul. Ajo shndrua në një inspirim, sidomos për emigrantët amerikanë kur vendosi ta shpalos publikisht eksperiencën e saj si e mbijetuar e trafikimit dhe viktime punës së detyruar në SBA. Matul, që tashmë është shtetase amerikane, avokon për të drejtat civile me fokus të veçantë tek emigrantët, duke vendosur të bashkohet Kestit. Avokatja që dikur u keq trajtua diku në këtë zonë të Los Angelesit, si e re ishte mashtruar nga një agjenci nga Indonezia që do të punonte si dado në Shtetet e Bashkuara. Asaj ishte premtuar pagë e mirë dhe jetë e dinjitetshme. They offered me $150 a month. And I did not have to pay anything of any fee, you know, like they took care of the fee for the passport, the visa, the airfare, everything. And so when I arrived here, so I started working for this family, and it turned out that I did not get paid for the work that I do. I was physically and verbally abused almost every day. I did not have a day off, and I did not get paid. I was not allowed to go anywhere outside by myself, like everywhere. Like I have to go with the family. So basically I have no freedoms. Në vitet e para pasardhjes në Amerikë, ajo nuk dinte gjë për drejtat e saj. Prandaj edhe heshti 3 vjet duke duruar keq trajtimin që i bëj. Por një ditë vendosi ta bëj hapin e guximshëm, ndoshta edhe më të rëndësishmin e jetës së saj. I decided to write a letter to the nanny next door and ask her to help me escape from my traffickers. And so she did, and then took me directly here to Cass, and that's when Cass helped me and told me what my situation was. Even though as an immigrant, even though as someone that live here illegally, like I have rights, and I didn't know, you know, that kind of thing, because even in back home, like I don't know, I didn't study what human, you know, just basic human right. Pasi nisi e ndërtoi një jetë të re e fal trajtimit nga organizatat që avokojnë kundër trafikimit, Matul është duke bërë çmos që ta bëjë të njëjtën gjë dhe të vetëdijsojë të tjerët në mënyrë që viktimat të mos shfrytëzohen nga trafikantët. E shkeljet e drejtave civile përbëm krim serioz federal në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kësi krimesh ndodhen një rrallë edhe në Missouri, në shtetin që njihet edhe si zemra ose udhkryqi kryesor i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ken Budke, ish agenti i FBI-t, e konfirmon këtë duke u bazuar në kohën sa ka qenë i përfshirë në betejë kundër trafikimit të qenieve njerëzore dhe punës së detyruar. A I thotë se Byroja Federale e Hetimeve implikohet vetëm atëherë kur një krim përfshin 2 ose më tepër shtete, brenda ose jashtë Amerikës. There has to be some sort of an interstate aspect, and so it's fairly easy to establish an interstate aspect, whether there's a transfer of funds interstate or whether an individual was transported interstate, or whether some of the tools or items used in the process of trafficking an individual were used in an interstate or manufactured in an interstate manner. It's a fairly easy process to
develop some sort of an interstate angle for these. If the traffickers use telephones and the telephone signals go interstate, that's another easy way to create the venue, as we call it, that allows the FBI then to investigate the alleged crime. Sipas Botki, për të pasur një hetim të suksesshëm të trafikimit, duhet bërë punë e madhe nga policia, prokuroria, gjyqësori, media dhe komuniteti civil të përfshira së bashku në një task force. Ndryshe nëse kjo do të ishte vetëm çështje e forcave të rendit, zorse do të arrijë diçka pozitive. We set up a task force here in Kansas City, which is in the heart of the United States. It's not near a port, it's not a point of entry for immigration. It's literally in the center of the melting pot of the United States. And we were very skeptical at first that we would find human trafficking here. And 6 years later, we had prosecuted more human trafficking cases here in Kansas City than any other place in the nation. And I don't think that is because there was more human trafficking here. I think it was because there was a commitment by the law enforcement community and a commitment by the U.S. Attorney's Office and a commitment by the social service agencies and the community here in Kansas City to really take this problem seriously and to try to eradicate it from the area. Hetimet e deritanishme të FBI-t kanë gjetur se në shtetin e Missourit, njerëzit janë eksploatuar më së tepërmi për industrinë komerciale të seksit, punën në bujqësi dhe hoteleri. When we started the Human Trafficking Rescue Project, the task force initiative out of the U.S. Shumë prej këtyre veprimtarive ilegale i ka hetuar Cynthia Cordes, ish prokuroria federale, rekordmene për sa i përket të lëndëve të procesuara të kësaj natyre në gjithë Amerikën. Ish prokuroria e cila tani më udhëheq zyrën e avokatisë specializuar për ballafaqim me rastet e trafikimit të qenieve njerëzore, thekson se për këtë punë duhet një qasje proaktive. Human trafficking is a crime that has to be proactively investigated. It isn't something that readily comes to law enforcement. It's different than gun offenses, drug trafficking offenses. Victims of human trafficking are trained and groomed not to cry out, not to run away, and not to cooperate with law enforcement and the government in the case they actually are rescued. And so it's a type of crime where law enforcement has to be educated and they have to know what they're looking for and they have to proactively go out and investigate it. And I believe if you treat victims of human trafficking like they are victims, then that will translate into being able to successfully investigate and prosecute those cases. Cordes madje ka ngritur akt akuzë dhe ka fituar rastin edhe kundër trafikantëve që kanë keq përdorur qytetar nga Kosova si punëtor hotelerie në këtë lokacion në Kansas City. We have victims right here in Kansas City, Missouri, from Kosovo, Bulgaria, Romania. One of the largest cases was headquartered by an illegal enterprise right out of the plaza in Westport, Kansas City, Missouri. And if victims from your country are ending up in Kansas City, Missouri, in the middle of the United States, they're ending up everywhere. And they offer them an opportunity in the United States that isn't actually true. An opportunity to work in the entertainment industry, to work in hotels or motels here. And then when the victim actually arrives in the United States, they find a different state of a situation. 6 persona u dënuan dhe 3 të tjera ende janë në arrati si rezultat i akt akuzave të ngritura nga Cordes në rastin e kosovarëve. Por përpos që janë viktima, a ka kosovarët përfshirë në trafikimin e qenieve njerëzore në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Një përgjigje të tillë e kërkuam në New York City, në qytetin me diasporën më të madhe kosovare. Ajo që u mor vesh është se kosovarët nuk janë të përfshirë shumë në këtë lloj veprimtarie kriminale. Keqbërësit me prejardhje shqiptare preferojnë të merren me tjera gjëra, sipas profesorës së kolegjit John Jay, i specializuar për krim dhe drejtësi, Jana Arsovska. Ethnic Albanian groups are very much involved with drug trafficking, not so much in human trafficking and human smuggling in the United States. A little bit human smuggling, but less human trafficking. In Europe, because I've done research in Belgium and Netherlands, the situation is different.
ethnic Albanian groups have been extensively involved in human trafficking and prostitution, even regulating some of the most important, market. Por Arsovska thekson se krimi i organizuar funksionon pak a shumë si Kombet e Bashkuara. Kjo do thotë se në mënyrë që të shkojë sa më mirë puna, edhe keqbërësit që mund vinë nga dy vende armike mes vete, bashkëpunojnë ngushtë me njëri tjetrin. In all cases that I have observed, and I've done a lot of research with closed files and criminal cases, I very often see some level of cooperation. I don't want to take a group approach and say, okay, it's Albanian groups trafficking. No, this is a network. This network involves groups in Bulgaria and Romania and Serbia and Belgium and Netherlands, because you need to travel from one country to another to get to the destination country to exploit people. So it is somewhat multi-ethnic. And yes, you are right. So if we think that Serbs and Albanians will never cooperate when it comes to this kind of profitable criminal activities, you will see cooperation between different elements and groups that traditionally people think don't like each other. Kjo qendër e thirrjeve telefonike quhet Polaris. Ajo të nxjerrë në sipërfaqe të dhëna për persona që janë viktima të trafikimit, në mënyrë që të ketë më shumë informacione se çfarë po ndodh në Shtetet e Bashkuara, për sa i takon kësaj dukurie. Kori Ozer, drejtori i programit në këtë organizatë, thotë se iniciativa për themelimin e një linje të tillë ndihmon shumë. Polaris has basically a model that we provide services to victims of trafficking, or we connect victims of trafficking to services across the country through our 24-hour hotline. So our hotline is a resource for victims, adult and children victims of all forms of trafficking across the country. So we really see us as providing a national resource with a local response. So we've needed to build relationships with law enforcement, with service providers, with organizations nationwide to be able to respond immediately to situations of trafficking in any part of the country through our network of partners. Ozer ka qëndruar për disa vite edhe në Kosovë. E kështu sipas saj pak kush merrej me problemin e trafikimit të qenieve njerëzore. Ajo bën thirrje për një bashkërendim ndërmjet shteteve në Ballkan, duke ndjekur modelin e Polaris në mënyrë që të përfitojnë të gjithë. It really depends on a country. There might be certain countries where if there's a functioning hotline in a neighboring country that can actually serve more than one country potentially, but we have found it to be a very useful resource. And so for a country the size of Kosovo, you would not need a massive call center, but you might have a relatively small national operation where you're connecting across then the rest of the country to be able to serve victims and collect information about how trafficking happens. So it's certainly something that we do recommend as a part of a country's strategy for dealing with human trafficking. Por nëse në Kosovë rajon pak kush merret me trafikimin e qenieve njerëzore, përtej në Evropë zhvillohet luftë e madhe ndaj dukurisë në fjalë. Përvojën e fituar në kontinentin e vjetër e sollin e SBA hulumtuese spanjolle Teresa Rodriguez Montanes, e cila kritikon institucionet ndërkombëtare për qasje të gabuar në luftimin e trafikimit. Madje ajo thotë se Bashkimi Evropian dhe Organizata e Kombeve të Bashkuara shpeshherë financojnë projekte që nuk sjellin dhëna të sakta. One of the main problems that, in my opinion, the United Nations report have is they just get data from the states. These are their protocols. And if the state don't want to give the data, they don't. So for years, Sweden had more cases of trafficking than Qatar or Emirates. Why? Just because Sweden was sending reports and other countries not. And when I told to these people from United Nations, the one who do the reports, and they told me, yeah, but that's our protocol. And I told them, if you have a protocol that's not working, let's change the protocol. Montanes, e cila sugjeron ndryshimin e protokolleve ndërkombëtare kundër trafikimit, thotë se kjo është më tepër se sa një betejë kundër krimit të organizuar.
Ajo po hulumton rreth përfitimeve ekonomike të një biznesi të madh kriminal ndërkombëtar të kësaj natyre. This is a business, it's a huge business. Not only trafficking is itself, the role that trafficking plays in our economies is huge. And when I mean business, I'm thinking not about illegal business, but about legal businesses, about legal corporations and all this stuff. And the link between illegal business and legal business is very clear, money laundering. So that's the real thing, and that's the whole thing. And we should pay attention to the supply chain, to the way that our $2 t-shirts are produced, the way that our very, very cheap domestic service are bring to us, and all this stuff. Montanes thotë se edhe Spanja është e përfshirë nga një valë ndërkombëtare trafikimit të fëmijëve që detyrohen të shndrohen në lypsar, duke punuar për boset e tyre, diçka që haset edhe në Kosovë. Në fakt, problemi atyre që lypin rrugëve dhe lokaleve gjithandaj Kosovës është i njohur edhe në Departamentin Amerikan të Shtetit, që në raportin e fundit të publikuar e përmend edhe këtë dukuri. Këtë e konfirmon edhe ambasadorja për monitorimin dhe luftimin e trafikimit të qenieve njerëzore Susan Kapic, e cila në emër të sekretarit të shtetit koordinon task force-ën ndërinstitucionale amerikane kundër kësaj dukurie. Kosovo is making significant efforts, but they have not yet, under the analysis of our Trafficking in Persons report, satisfied the minimum standards. To talk about that in more real terms and in more real recommendations, we recognized and applauded Kosovo this year for setting up shelters and funding those shelters and getting services to victims that were identified. However, we still recommend that Kosovo needs to improve its identification of victims, and we recommend also that they need to more vigorously investigate, prosecute, and convict victims. For example, this year our report noted that Kosovo's convictions are at a 5-year low, meaning this past year, 2015, Kosovo only had 13 convictions. So their conviction numbers are decreasing. And we don't believe that's a sign that the problem is decreasing. Ambasadorja Kapic thekson se është në dieni të rasteve në Kosovë kur zyrtarët institucional janë akuzuar për trafikim me qenie njerëzore, por më pas janë liruar nga gjyqësori. In Kosovo, there are public officials who have lost their jobs for complicity in trafficking, but then they get acquitted by judges at trial. And that's a real concern. Do the judges not understand what's going on? Are the judges themselves complicit? We need to identify why there is a disconnect between facts that should be proven and judges who are acquitting in cases. Përpos dënimeve, trafikantëve ajo kërkon që institucionet kosovare të bëjnë identifikimin dhe dekriminalizimin e viktimave. Kapic thotë që e di se kjo nuk është e lehtë, pasi kësi sfida është ka dhe SBA-ja në luftën e saj kundër trafikimit. And I think now the challenges are giving victims a voice and getting them reintegrated into society. So to have a successful case, a prosecution, your best evidence is going to be the victims themselves. But we don't want to just use victims as witnesses. We want to see them as survivors and have them provide input to our policies. What would have prevented them from being trafficked? What can we do to help reintegrate survivors? What would have helped them get away from a trafficker sooner? So we are working very hard in the US at integrating survivors' voices into our policy. Kosova vazhdon të jetë vend i burimit, por edhe destinacion për viktimat e trafikimit, të cilat shfrytëzohen në industrinë e seksit, si edhe në punën e detyruar. Shteti i ri evropian klasifikohet si shoqëri që përmbush standardet minimale të luftës ndaj kësaj dukurie kriminale, ndërsa që Departamenti i Shtetit vlerëson përpjekjet që kanë bërë autoritetet e Prishtinës kundër këtij fenomeni. Sipas raportit të State Departmentit, qeveria ka licencuar 2 oje që merren ekskluzivisht me punën në mbështetje të viktimave dhe strehimorëve. Kapic thotë se Amerika është e gatshme të ndihmojë edhe më tutje me fonde në këtë aspekt.
Në vitin 2015, autoritetet hetuan 165 raste të mundshme trafikimit në Kosovë. Një vit më parë kishte vetëm 10 më pak, pra 155 raste. Por problemi kryesor sipas këndvështrimit amerikan është se gjykatat shpallën fajtor vetëm 13 trafikant, krahasuar me 41 në vitin 2014. Dhe kjo është shifra më e ulët prej vitit 2010. Departamenti i Shtetit rekomandon që Kosova të hetoj intensivisht, të ndjek penalisht dhe të ndëshkojë trafikantët, përfshirë zyrtarë të korruptuar, si dhe të jap dënime të konsiderueshme, përfshirë këtu edhe burgosjen për aktet e trafikimit.